Zbulohet kandili 505 milion vjeçar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ai noton të shumë përpara se të shfaqeshin dinosaurët. Kandili i detit më i vjetër i gjetur ndonjëherë deri më tani quhet burgesë Medusa pasmiformis. Ai u zbulua në një fosil që daton 505 milion vjet më parë dhe u gjet në malet shkëmbore të Kanadas, gjatë një fushate gërmimi mes viteve 80-90. Identifikimi i specieve të reja është publikuar nga studiuesit në Muzeun Mbretëror të Ontarios në revistën Proceedings of the Royal Society of Biological Sciences. Zbulimi tregon pa më dyshje se kandili i detit, me një trup tipik në formë pjate ose zileje, kishte evoluar tashmë më shumë se 500 milion vjet më parë. Burgesë Medusa, në veçanti, ishte në gjendje të noton të lirshëm dhe ishte e pajisur me tentakula me të cilat mund të kapte prej me përmasa të konsiderueshme, ashtu si kandili modern i detit. Të gjesh kafsh të tilla tepër delikate të ruajtura në shtresat shkëmbore në majtë të këtyre maleve është një zbulim i mrekullueshëm, tha Jan Bernard Caron, paleontolog dhe bashkautor i studimit.